لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله në falenderojm dhe vetëm prej ti ndihmë, falje, udhëzim kërkojm. Përshëndetjet, salavat gjithherë ja dërgojm të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasu dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Besimtarë të nderuar, sot inshallah do të flasmi një temë pak më ndryshe, që është jashtë serialit të ligjëratave që jemi duke fol për të kaluarën, edhe pse kjo ka të bëjë me pejgamberët, me të dërguarit Allahut Azza wa Jalla, posaçërisht me të dërguarin e fundit për një ngjarje ndodhi me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, që është Isra'ja dhe Mirax-i. Pasi që në këtë muaj është cek që ka ndodhur Isra'ja dhe Mirax-i, ne inshallah edhe këtu do t'i qartësojmë disa çështje me ditë se çka është Isra'ja dhe Mirax-i dhe na a duhet të festojmë për natën e Isra's dhe të Mirax-it. Pikë së pari, dietarët nuk janë të gjithë të një mendimi se Isra'ja ka ndodhur në këtë datë, në këtë muaj, në këtë vit. Pra ka mendime të ndryshme të dietarëve se në cilin vit, në cilin muaj, në cilin datë sakt ka ndodhur Isra'ja dhe Mirax-i. Që kjo nuk është shumë e rëndësishme që ne edhe me ditë datën, muajin apo vitin, mirë pa ajo që është më e rëndësishme, na duhet ta besojmë edhe ta dim se vërtet ka ndodhur Isra'ja dhe Mirax-i. Po ashtu, kur të ceket kjo datë apo kjo ditë nëse shohim nëpër kalendare të ndryshme, nuk ka nevojë që besimtari këtë ditë me dalluë me diçka me ndonjë adhurim, sikur së shembull me agjëru apo gjatë natës me falë namaz nate më shumë, apo me bo urime në mes veti duke thanë urime nata Isra's dhe Mirax-it. Këto nuk i ka bo për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Pse na kështu nuk duhet të veprojmë? Na e dim që Allah Azza wa Jall e ka përcaktu një natë shumë të madhe, që me nxisi presim që inshallah tash është muaj Ramazan, është nata e kadrit. Dhe ajo është nata që na sa ma shumë duhet të kërkojmë edhe të bajna ibadet, pro ditën agjerojmë dhe natën sa ma shumë falmi namaznate, ledzojmë Kur'an dhe i lutemi Allah të zogjel. Mirë po natën e Isra's, Mirax-it nuk ka nevoj. Se ka përcaktu për nga Meri a.s. Se nëse na e bajna këtë dalin, duke e dalu dhe duke i dhanë kësi vlere me ibadet natës e Isra's dhe Mirax-it, apo asoj dite ma agjerim, ja kina hub vlerën natës e kadrit. Po ashtu na e kena urimin e fitër bajramit edhe e kena urimin e kurban bajramit. Pra në fitër bajram i japmi urime njani tjetrit. Në kurban bajram i japmi urime njani tjetrit. Ndërsa në netët që ceken nuk ka nevoj që me bo urime në mëzveti. Qka do në të thot Isra dhe Mirax? Isra dënë të thot udhtimi gjatë natës, apo një pjesë të natës. Ndërsa Mirax dënë të thot ngjitja lartë në qilë, prej tokës në qilë. Kur ndodhi apo si ndodhi Isra'ja dhe Mirax-i? Në momentet kur Muhamedi a.s. i kishte vështërsit më të mdoja, i kishte sprovat më të rana nga popli i ti, që nuk e pranojshin si pejgamber dhe e refuzoshin.
Në kohën kur populli Taifit e largoi, nuk e pranoi Muhammedin alayhisalam, që shkoi miftu me besu Allahun azza wa jalla. E larguan, bile organizuan që horrat njerëzit më të këqit e tjerë me gjujt me gur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e gjakosën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në kohën kur i vdiq gruaja e tij Khatijja, që kishte një sebep të madh që e ndihmon të shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që kishte një krah të djathtë në familje që e donte dhe ndihmon të shumë pejgamberin alaihi salam, që kështu çdo gruaje besimtari duhet të jetë. Pra burri që i ka vështërsitë, që i ka telashet, që i ka problemet, gruaja në shtëpi duhet me qetësu. Gruaja në shtëpi duhet me ndihmu dhe me përkra dhe me ia largu brengat dhe me ia largu mërzit. Kështu ishte Khatijja. Edhe në këtë kohë i vdiq gruaja Khatijja, që e ndihmonte shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë kohë i vdiq edhe miqja e tij Ebu Talibi, që e përkrahte shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe mbet vetë. Mirë po su dorzu pejgamberi alaihi salam. Kishte sprova shumë të rëna. Dhe vërtet e tregoi sabrin që e ka në fen Allahu azza wa jall. Mu në këtë kohë Allahu azza wa jall i ja bëri këtë mrekulli për një pjesë të natës Isra'n, udhtimin prej qabës në xhamin e Aksas, prej xhamisë Aksas në qiellin e 7 tek Allahu azza wa jall. Por ata, edhe ti si besimtar dhe on dhe çdo njeri, nëse ke vështërsi, nëse ke të lashën jetën tënde, sprova kitë rana, dhe je durimtar, dhe je besnik me Allahun azza wa jall, dhe je i drejt, ban durim, se bashkë në ato momente që thua u shkatrova, marova, vdiqa, Allahu azza wa jall, nëse je i drejt me Allahun azza wa jall, nëse je i sinqert, dhe nëse i mbështetesh vetëm Allahut azza wa jall, mund ato momente, Allahu azza wa jall ka me të bën rrugdalje. Pasha Zotin ka me të bën rrugdalje. Dhe kjo të largon stresin, mërzin dhe gajlet, lutja Allahut azza wa jall, pro momentet më të vështira, që më ndonë se u shkatrova, mbeta mo, kush më ndihmon? Lutja Allahut azza wa jall. Dhe nëse je besnik me Zotin tan, me krijuesin tan, ki me pas Allahu ka me bo çudira, që as ti nuk e din ata, se as Muhammed a.s. nuk e di ke këtë. Pra sikur ishte duke nejt afër qabës, i mërzitur, i pikluar. Disa transmetime ka arë në shtëpin e ti, natën. Allahu Azza wa Jall ja dërgon me lekun Gjibril, me lekun më të madh prej me laqeve, me një kafsh që e ka emnin Burak, e cila, thot ishte, më e vogël se mushka, më e madhe se gomari. Aq ishte shpejt, sa që hapin e ban të ati ku kishte shikimin. Dhe i tha hipi Burakës. Allah thot në Kur'an, Subhanalladhi asra bi abdihi lejle min el mesjidil haram, ila el mesjidil aqsa alladhi barakna haule, thot i lartë madhëruar, i patmeta ashtë Allah azza wa jall që robin e ti, pra Muhammedin a.s. e bëri që të udhtojnë një pjesë të natës, prej xhamisë Qabës për në xhamin e Aksas në Palestinë. Alladhi barakna, që Allah azza wa jall atë vend e bani të bereqetshëm, po ashtu edhe rrethin, rreth atij vendi Allah azza wa jall bani bereqet. Innahu huwa samiul alim, Allah azza wa jall vërtet është i cili dëgjon çdo sen dhe shikon çdo sen dhe din çdo sen Allah azza wa jall. Dhe kishte udhtimi që Allah azza wa jall edhe mja tregu disa nga mrekullit Allah azza wa jall. Pra tha hipi Burakës. Edhe për një kohë të shkurt natën prej Qabës arritën në xhamin e Aksas. Muhammed a.s. kur arriti në xhamin e Aksas në Kuds, Jerusalem, e lidhi Burakën aty ku të gjithë pejgamberët i kishin lidhë.
I fali dy rekate, që thuhet dy i ka fal vet, dhe dy tjera i ka fal bashk me të gjithë pejgamberët. Pra janë fal me shpirtrat e tyre, xhamat pas Muhamedit alayhiselam, me tregu se kjo është vula i të gjithë pejgamberëve. Se kjo është pejgamberi i fundit Muhamedi alayhiselam dhe të gjithë pejgamberët që Allah azza wa xal i ka dërguar më herët janë propasues të rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që i fali dy rekate, u ngrit në qiell me lejen e Allahut azza wa xal. Se me çka është ngrit me qiell, në qiell, ata e din më së miri ti Allah azza wa xal bashkë me Xhibrilin. Kur arritën te kati i parë, kërkoj Gjibrili leje që Allah Zogjel me la që qeruj muhab qili i parë. Dhe kjo është shumë interesant. Qka dënë të thotë regulli? Meleku ishte, Meleku Gjibril ishte Meleku maj madhë prej me laqeve. Kishte mundësi të thotë që one hi pa leje. Dhe s'ka nevojnë me kërku leje me hi në qilë. Me gjithatë, shikoni qka dënë të thotë regulli dhe respekti. Pra dhe pse ishte Meleku maj madhë, kur i afru qielit parë, për me hinte qielit ditë, kërkoj leje, i trokiti qielit, që ishin duke rujt me lacet, qielin e parë, tha kush është Gjibrili. Me ka është me Muhamedin, që Allah Zogjel e ka dërguë pejgamber, dhe kështu hap qieli i parë. Edhe këto një argument, se qielin e rujt me lacet. Nëse dikush ka rrit deri dikon, mos me ndonë se ka mundësi me kalu qilin e parë. Kur se si? Këte e kalojnë vetëm me lachet. Dhe e ka kalu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Dhe e kalon e shpirë ti mirë besimtar, që ku të vdese me leket, kur të abartin të qenë të qilin i shtatë. Amo, sa dush le të rije teknologjia, mos me ndonë se kanë mundësi me kalu qilin e parë. Ati e rujnë me lachet. Pra Gjibrili ka kërku leje. Edhe pasi që u futën në qiellin e parë, ati e pan Ademin alayhi salam, babajn e njerëzimit. E qysh e pan, mundet me thonë dikush, po Ademi ka vdek, kanë pa shpirtin e ti. Dhe kjo mrekulli, Allah azza wa xal, këtë ka mundësi ta bën. Edhe thot Ademi, kur e pa u gëzu dhe tha, mirë se erdhe biri im, se Muhamedi a.s. logaritet edhe biri i Ademit a.s. edhe të gjithë në emi bite Ademit a.s. Tha mirë se erdhe dhe elhamdulillah që Allah Zogjel të ka dërguë e pejgamber dhe u gëzu Ademi a.s. Kur shikoj në anën e djathë, qeshke Ademi a.s. Kur shikoj në anën e majtë, qajke. Po i thojnë pse? Tha në anën e djathë janë njerëzit shpirtrat e banorve të gjennetit, njerëzit e lumëtur. Nërsa nënën e majtë, janë shpirtrat njerëzit e banorëve të palumëtër, të gjehenemit Allah në ruajt. Dhe o mërzit, Ademi a.s. për këtë. Pas taj, o nesën për qillin e ditë, kështu më radhë, duke kërku leje. Ati u takun me Jahjan, djalin e Zekrijajës, që e cekëm ligjëratën në kalume, edhe me isën të birin e Mërjemës, që inshallah kina me fol ligjëratën e arshme. Në katën e tretë u takun me Jusufin, që thaj i kishte dhonë gjysma e bukurisë. Qka dëmë të thotë gjysma e bukurisë? Disa djetarë thënë gjysma e bukurisë Ademit a.s. Disa thënë gjysma e bukurisë pejgamberit a.s. Disa thënë gjysma e bukurisë të këtiju umeti. Pas taj në katin e 4 të takun me Idrizin a.s. Në katin e 5 të takun me Harunin a.s. Në katin e 6 të takun me Musajn a.s. Dhe kure pa Musaj a.s. pejgamberi a.s. filloj me qajt. I thënë, pëse po qanë? Tha, këj njeri, këj djelosh, këj për nga mërë që Allah Zogjel e ka dërguë, umeti ti do të jetë në numër ma shumë, se sa umeti im që kanë me hinë gjennet. Dhe thunë, elhamdulillah, që Allah Zogjel në ka bërë prej umeti për nga mërët, a.s. Jo që gjelezoj Musa, a.s. Mirë për dhaj lakmajke që të ishte ometi ti si kërso ometi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pas ta i ngurit në katin e 7 dhe aty u takua me Ibrahimin alaihi wasallam, i cili ishte i mbështetur tek Bejtul Ma'mur, që është qabja e qilit, që kemi foli gjeratat e mëhershme se qka është Bejtul Ma'mur. Dhe pas ati
Muhammed Salam arriti tek pema Sidretul Munteha, një pemë madhështore që gjethet i kishte sikur se veshët e elefantit, ndërsa frutet sikur se shtambat të mdhoja. Ati prej zhveni fundit ku ishte edhe Gjibrili. Edhe pastaj, Muhammed a.s. ju afru afër Allah të zëvëgjel. A e ka pa, apo se ka pa, ka mendime ndryshme djetarëve. Disa thëjnë, e ka pa Allah në zëvëgjel, disa thëjnë nuk e ka pa. Allah adin më së miri, po inshallah shpresojmë që në gjennet besimtarët kanë me pa Allah në zëvëgjel. Pra, pema Sidretul Munteha, që në moment ndryshoj ke bukuria saj, që s'ka mundësi me përshkrua krijesat bukurinë saj, ati pra i zhveni fundit që mbaron edhe dija me laqeve, që as kush nuk din që ka pas pos Allah të zëvëgjel, Allahu ja mundësoj që të arrija ati, Muhammed Sanam, dhe t'i afrot afër Allah të zëvëgjel, dhe Allahu i dha shpalje në këtë vend që mi falë 50 kohë namaz borç që e kena çdo besimtar gjatë ditës edhe natës. Dhe pasi që u kthi, Muhammed a.s. u taku me Musën, Musa a.s. i tha, çka ka obligu Zotit i të porometin tanë, tha 50 kohë gjatë ditës dhe natës. Kthehu tha prapë, kthehu dhe kërkon dërmjetësim, se umetit është i dobët dhe nuk ka mundësi mi falë 50 kohë. Dhe u këthi prapë Muhammed a.s. deri sa Allah zëvëgjel tha 10 ko. Prapë Musa a.s. Allah në bashkof me ta në gjennet. Shikoni sa i më shirëshëm për neve Musa a.s. sa u provu shumë me bëni Israelit. Edhe ligjeratat të freskët ata shikeni që kemi folë se qka ka hek me bëni Israelit. Se të shko prapë kërkon dhe në mjësim se edhe 10 ko nuk mujnë mi falë. Së mujnë mi përbaluë. Shkollë ma e selam dhe Allah zëvëgjel thët 5 kohë gjatë ditës dhe nuk ndryshon për caktimi im shpërblimi sikur se mi falë 50. Dhe alhamdulillah, kjo më shira Allah të zëvëgjel prej 50 kohëve ne i ka bohe 5 me shpërblimin sikur se mi falë 50 dhe për këtë duhet jemi të kujdesshëm që mos në hupim të 5 kohë namaz se kjo lumëtëria jonë. Kjo knatësia jonë, i vetëmi i badet që Allah zëvëgjel, Allahu ja ka, na i ka obliguen në qilë. Edhe pasta i vjen Muhammed a.s. në gjemi në aksas, e mërë burakën, i vjen në qabe, edhe ju të regon poplit ti se kështu më ka ndodhë për një pjesë të natës. Pra shikone, e ce ka me herë qëfar vështërsi, qëfar mërzi kishte Muhammed a.s. Mirë po, pasi ndodhi kjo mrekulli, a me ndoni se Muhammed a.s. do t'ishte i mërzitur ma? Kur se si? Kja pra që me fërcu Allah o zëvëgjel e robin e ti, për ata mos harosi besimtar, që për e për sëris prap, nësi e i drejt ma Allah, nësi e i sinqert, dhe ki brenga, ki të lashe, bash në ato momentet e fundit, mos u dërzo, se Allahu ka me të borë këdalje, Allahu ka me të rujtë, Allahu ka me të mbroj dhe nuk të poshtron për deri sa je i sinqert dhe donë Allahun Azzawajal dhe donë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe për ju thot poplët ti që kështu më ka ndodhë, qka i thanë, ti tha je bo halaj që me ndërë. Po na të regon neve për një pjesë natës, për e i gjamis qabës, këshkuen gjamin aksas, pastaj në qelë, pastaj e këthi, pro populli që donë me mohu, njëri që nuk e donë të vërtetën, sa dush mi pru argumente, nuk e pranon e i vlëzër të ndërshën. Allah në ruajt, kur i thane Bubekrit, se kështu po thot shoki etë Muhamedi, tha nëse thot a i kështu, kja është e vërtet, tha dhe që ta po e beson, e vërtet, bile në thot, nëse thot, qështi tjera, ma të quditshme, thot une e pranoj se kja është e vërtet, dhe prej këti moment e Bubekri e merë epitetin e Siddiq, njeri vërtet, njeri i sinqert, njeri qiltër që s'ka pas dyshim në imanin e ti që e ka pas në Allahun Azzawajal dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kështu duhet jetë besimtari, kështu ti beson mrekullit e Allahut Azzawajal. Pastaj Gjibrili erë në mëngjes dhe jam se Muhammed Sanam se si mi falë 5 kohë namaz. Pra Gjibrili pastaj ka ardhë dhe ja kam su se si me falë namazin
qysh na sot e falmi namazin, qysh e kam su Gjibrili, dhe neve qysh ne i kam su Muhammed Sallam, që është transmitur gjenerat pas gjenerate, që është një ibadet madhështor, që neve ne bën të lumtur, në shpëton në këtë botë edhe në botën tjetër. Deri atëherë, kanë qenë vetëm di ko të obligative, di rekatën mëngjes dhe di rekatën mbrëmje, pastaj fillon obligimi i pesë kohëve të namazit, pasi që u kthi prej sëras edhe miraxhit. E kuli kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum.